nuk ka nevojë të rini aty. Lëvizni, ju lutem. Demokratët i rikthyen debateve në parlament duke hequr dorë nga incidentet që shoqëruan seancat e kaluara. Zoti Sula, ju lutem, uluni në vend, fillojmë seancën. I vetmi i pabindur dashnor Sula që u shfaq i veshur si i burgosur dhe me pranga në duar. Madje Sula hodhi disa fletushka në vendet ku ulen ministrat. Në qendër të diskutimeve, vendimi gjykatës administrative për shfuqizimin e përjashtimit nga punimet e kuvendit të 24 deputetëve të opozitës. Ata i kërkuan kryeparlamentares Spiro Pali të jap dorëheqjen, e akuzuar se me urdhër të Ramës shkeli kushtetutën me përjashtimin e opozitarëve deri në 60 ditë nga punimet e parlamentit. Do duhet të dorëhiqeni nga funksionet që mbajeni, se për 30 ditë keni penguar opozitën e vendit pa ligj dhe rregullore, me urdhër të krimit të organizuar të mos marë pjesë në seancat plenare. Silloja përcakton të politikat, ndërsa nafia si urdhon të shoku silo, nuk ishte drejt asë mendon të vetëm të zbaton të urdrat. Kjo është katandisja në cilin e keri quar ju kuvëndin. I ke pak të vjetruar a këto metaforat edhe krahasimet, i ke dhe pak socialiste, po nuk ka problem, mua më kishe munguar në këtë foltore. Noka tha se opozita në kuvend është për betejen e mbrojtjes e bugjetit për qytetarët. Si pas ti mos bindja civile do të vjoj, ndërko ministri Balla tha se vendimi gjykatës administrative nuk e cilësoj të palishëm për ashtimin e deputetve, por vetëm lehtësoj masën dhe tyre. Ky vendimi gjykatës administrative nuk ka rëzuar thelbin, pra gjykata administrative ka konsideruar se përjashtimi është i lishëm. Breda salës së seancës plenare u pa dhe këtë radhë prezenca e trupave të gardës së Republikës. Ky akt u kundërshtua nga Gazmend Bardhi. Pun ka policia e Ilir Prodës, ushtarit bandës Elbasanit, me deputetet e opozitës dhe se çfarë bëjnë në salën e kuvendit deputetet e opozitës. Ndërkohë që gjykatat nuk pasan punë me çfarë bën Mr. Veza. Në pikpamjen e analizës psikokriminale që unë kam për shkak të detyrës, ti hynë të njerëzit recidivist për sëritës gënjeshtare. E dyta, policia e shtetit ka bërë detyrën, nuk ka hyrë në kuvend, turma që drejtohej nga ty, po sillej drejt institucioneve kushtetuese, policia ishte në detyrë dhe mbrojti kuvendin.